Triumfin e Kupën e Kosovës I ka mundësuar Llapit të realizoj ëndrrën e kamoçme paraqitjen e Europë. Skuadra Tahir-Batatinës do të marrë pjesë në garën e tretë të nivelit evropian, të njohur si Conference League, e cila nis me fazën kualifikuese gjatë muajit qershor. Pas pushimeve si fitues të Kupës së Kosovës, tani me ekipin e Llapit këtu në stadiumin Zahir Pajaziti në Podujev, ka nisur fazën përgatitore për garat evropiane. Por ekipi që kishte barën kryesore gjatë sezonit të suksesshëm të Llapit, futbollisti Mentor Zhdrella, sulmuesi Ahmed Januzi e mbrojtësi Ahmed Haliti, nuk do të jenë pjesë e skuadrës që do të luajë në Europë. Lajmin për largimin e Zhdrellës e Halitit e konfirmoi trajneri Batatina, derisa ATV merr vesh se edhe Januzi nuk do të jetë pjesë e klubit. Po mendoj gjithmonë në futboll ka dhe gjëra kur vinë në momentet caktume, kemi pasur ata me Halitin e cili nuk do të jetë pjesë e Llapit më dhe me Mentor Zhdrella, me vetë faktin që do të na kena bon dyshimin ato reporte, do të të këmë sidhe me së fëshorë cili me ndoj që ka cilësi, me një mosh të re, du të e freskoj së katërën, pas ta një qëndërbëjtë cili me kvalitete shumë të larta, Ameti do të lejtarë shumë cilësorë, Haliti, por ka pas probleme me e pjesën e lëndime dhe në Evropa të duhet të qëkujmë samat përgatitun. Llapi një dit me parë, zyrtarizoj për forcimin e ri, Meksikanin Francisco Rivera, ndërsa të martën, do të prezentoj dhe dy futbolistër nga Superliga. Kam arritë marveshën me dy lejtarë shumë cilësorë, përshka këtë janë transparent me lejtarët dhe pse kanë nëshku kontratë, por presin mi marë dokumentacionën nga klubet e tyre, do të të nuk du të bëjam në publike, besej nesër pas nesër do të në bashkan gjitën, këmë bëjmë një qëndërbëjst jashtë zakonshëm, një nivel shumë i lartë, një lejtarë që ka lujtë disa ndeshë, apo shumë ndeshë në garat Evropës, eksperiencia ti të ndimoj në skadër, pas taj një mesfëshor kërra që vinë nga Superliga Kosovës, një dalë me potencialë, këta dy lejtarën që do të në bashkan gjitën. Por para se të jetë për ballë kundërshtarëve, Batatina tregon edhe për ndeshjet miqësore që ka menduar të zhvillojë për të parë gjendjen e ekipit. Nëse jemi në orë me datën 20 e kena të konfirmuar me Partizanin në ndeshje, Partizani i Shqipërisë, pastaj me Shkupin e kena të konfirmuar me ndeshjen, por datën na do të jetë 22-23 ja do të jetë ku na do të jemi atje. A nëse do të jemi në Sloveni atje do të kena 3 skuadra të cilat menaxheri i cili do të bëj lvizjen tonë, akomodimit I ka aranzhuar ndeshjet, edhe 3 ndeshje miqësore do të kemi. Por planifikojnë atë paktën në ndeshje miqësore do ta kemi në dy skuadra në Kosovë, gjatë këtyre ditën para se më shkojmë pas përfitore të paktën ta kemi në ndeshje miqësore. Entuziazmi dhe motivimi është I madh tek futbollistët që do të luajnë për herë të parë në garat evropiane me Llapin. Po, sot është dita e parë domethënë e shërbimit, shpresoj kemi mos parë mos kemi lëndime, e dyta është të kemi pak fat të shorti. Jemi gjithë domethënë disa letona kanë larguar, shpresoj në ardhje cilësore, jemi shumë gati, atmosfera shumë e mirë, shpresoj të kemi fat dhe të kalojmë sa më lart. Po, në pritje ka qenë shumë e mirë. Me stafit e trenerëve, gjithë lejtarëve në kam pritë shumë mirë. Jam I motivuar me lungarët e Europëjame, se është hera e parë për mua, dhe shpresoj që të paraqitim sa më mirë, bëjmë paraqitjet mira, dhe të harrim qëllimi që kemi. Po, si ne tani jemi rikthyer së viteve të ditën e sotme, aty ku e lam edhe edicionin e kaluar, edhe normalisht entuziazmi shifet, vjet re dëshira e mirë e lojtarëve, qoftë atyre që kanë qenë vitin nga lumë dhe këtyre që janë të ri që janë prezentu sot. Dhe shpresojmë që të vazhdojmë me pozitivitet të prezentojmë sa më mirë Llapin në garat evropiane. Me 15 qershor do të hedhë shorti për Conference League, aty ku do të mësohet dhe kundërshtari I Llapit dhe kur do të nisë një kapitull I ri në historinë e klubit Llapian, që Europën e kishin kërkuar shumë kohë më parë.